Ky është flamuri ynë i kuq, e me shqiponjën dy krenare të zezë në mest. Për këtë dhe, që kam si fe, e për mbi fe, e kam vatan, e kam atë dhe. Shqiptari musliman qoft, ortodox qoft, katholik qoft, është gjithnjë shqiptar. Gege tosk, malësia lija, janë një kompë, mudaz duron, funde maj një a Shqipnia, e një gjuhë të gjithë në bashkonë. Ti Shqipëri më e pënder, më e emrin shqiptar.